Në konferencën e përbashkët për shtyp pas finalizimit të operacionit të suksesshëm të 26 majit, autoritetet e drejtësisë shqiptare dhe italiane prezantuan rezultatet e një pune 6 vjeçare. Ky hetim i 6-ti në radhë me SPAK-u dhe antimafjes së Barit që nga viti 2018 kulmoi me dokumentimin e episodit të trafikut të drogës, pastrimit të parave dhe zbardhjen e një vrasje të kryer në territorin italian. Gjatë konferencës, dy prokurorët shpalosën këndvështrimet e tyre mbi natyrën e krimit modern. Prokurori i Barit Giuseppe Gatti ofroi një analizë mbi evolucionin e grupeve kriminale shqiptare, duke i cilësuar ato si organizata që kanë arritur një rol leadershipi në territoret ku operojnë. Sipas Gattit, këto struktura, të cilat dikur nënvlerësoheshin si grupe që merreshin vetëm me prostitucion apo emigracion të palishëm, sot janë lojtar kryesor në narkotrafikun ndërkombëtar. Ai foli për një proces delokalizimi ku celulat kriminale në Itali ruajnë lidhje të ngushta me shtëpitë mëma në Shqipëri, duke krijuar struktura mafioze tepër të sofistikuara. Nga ana tjetër, prokurori i posaçëm Vladimir Mara vuri theksin te natyra transnacionale e fenomenit. Sipas tij, krimi i organizuar nuk duhet parë si çështje kombësie, por si një fenomen që kërkon bashkëpunim të ngushtë ndërkombëtar. Mara shpjegoi se elementet e krimit shqiptar kanë gjetur mbështetje te grupet kriminale lokale në Itali, duke krijuar modele bashkëpunimi që kanë avancuar dhe modernizuar mënyrat e kryerjes së veprave penale. Ne kemi qenë dhe mbetemi bashkëpunues jo vetëm me prokurorinë e Barit, por me të gjitha prokuroritë në Republikën e Italisë dhe me gjitha agjencitë ligjzbatuese të Evropës dhe me gjërë. Por për të ndalur dhe pa u zgjatur shumë, do të kuptojmë që elementë të krimit organizuar shqiptar kanë gjetur një mbështetje tek elementë të krimit organizuar këtu në Itali, duke krijuar modele të saktuara të bashkëpunuar, avancuar dhe modernizuar në kryen e veprave penale. Pra sot nuk mund të flasim për një grup apo për një komsi të krimit të organizuar, por mund të flasim kemi krim të organizuar, kemi fenomene kriminale dhe në këto kushte bashkëpunimi jonë është i domosdoshëm. Pavarësisht nuancave në analizën e tyre, të dy prokurorët theksuan se sukseset e arritura nuk janë rastësi, por fryti një vullneti të përbashkët. Mara e vlerësoi këtë bashkëpunim si një model të shkëlqyer, i cili sipas tij duhet të shërbejë si standard në komunikimin e agjencive ligjzbatuese në të gjithë Europën. Për SPAK-un, ky operacion është dëshmi e gatishmërisë për të qëndruar krah për krah me prokurorët italianë dhe agjencitë e tjera ligjzbatuese në luftën kundër krimit që nuk njeh kufi.